2000 vjet na e kanë bajtur të fshehur të gjithve. Del receta e ilaçit, mjekët tërbohen. A e dini se për më shumë se 2000 vjet në Tibet ky ilaç përdoret për shërimin e dhimbjeve të shumta? Kush është? Zbulojeni. Ja pregatitja. Hudhrën e qëroni dhe prisni në pjesë të mëdha. Pjesët e hudhrës i hithni në kavanozin për qelqi. Shtojni aty alkolin mjekësor dhe përbërësit i përzjeni me lugë. Kavanozin e mbyllni e lini anash dhe mos e hapni për 10 ditët e ardhshme. Pas 10 ditësh e përzjeni ilaçin dhe kavanozin më pas e vendosni në frigorifer. Përdorimi. Në një gotë ujë shtoni 2 pikat e ilaçit. Ujin duhet ta pini përpara mëngjesit, drekës dhe darkës. Ilaçin ta përdorni 12 deri në 15 ditë. Ilaçi përdoret për rregullimin e shtypjes së gjakut, forcimin e sistemit imunitar, si para por ashtu edhe pas sëmundjes. Forcon organizmin në sezonin e ftohjes dhe dimrit. Ul nivelin e kolesterolit në gjak, shëron astmën, bronkitin dhe gastritin, përshpejton punën e metabolizmit.